Presidenti i Republikës Bajram Begaj në ditën e tij të dytë në Kalabri vizitoi dhe institucionin mediatik Raj Kalabria, që në 4 vitet e ardhshme do të transmetojë programet e tij dhe në gjuhën arbëreshe. Gjatë fjalës, presidenti shqiptar shprehu mirënjohje për angazhimin dhe kontributin e Rajit në promovimin e gjuhës, kulturës dhe traditave arbëreshe. Kënaqësia është e veçantë për faktin që kjo vizit korrespondon edhe me miratimin e rezolutës nga Komisioni i Mbikëqyrjes së Shërbimit Publik, me anë të cilës mbështetet transmetimi nga Raj Kalabria i gjithë programeve në gjuhën arbëreshe për vitet 2023-2028. Jam besim plot se transmetimi i rregullt në gjuhën arbëreshe do tjetë një kontribut i vyrë për ruajtjen e kësaj gjuhe shumë shekullore. Kreu i shtetit shqiptar gjithashtu vlerësoi kontributin e Raj që ka dhënë në dekadat e fundit, me dokumentar dhe programe që kanë promovuar trashëgiminë kulturore dhe gjuhësore të komunitetit shqiptar. Gjithashtu dëshiroj të shpreh mirënjohjen time për angazhimin dhe kontributin e Raj Kalabria në promovimin e gjuhës përmes programeve të ndryshme. Në ditën e tij të dytë të qëndrimit në Kalabri, presidenti zhvilloi vizita në qytetat e provincës së Kozençës, ku u prit nga komuniteti arbëresh dhe autoritetet vendore, të cilët i uruan mirë se ardhjen.